kaq, flasim pak për seancën e djeshme, zonja Musliu. Në këndvështrimin tuaj, çfarë ndodhi? Si do ta cilësonit? Ju keni qenë e pranishme aty. Tashmë qeveria Republikës Kosovës, si që thot populli Yni Përbashkët, është në zonë me presh në dorë. Dhe vetë fakti që është në situatën në cilën është, ajo dje ishte e përgaditur që të krijoj skena e skenarën brenda kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe pastaj fatkeqësisht ju servuan qytetarëve, jo vetëm qytetarëve të Kosovës, po dhe të botës ato pamjet që nuk do t'i dëshiron të askush. Dje, që është në orët e parat e mëngjesit, Albin Kurti, me qeverinë e tij, kishte pozicionuar njësit speciale në obor të kuvendit Republikës e Kosovës. Ishte përgaditur me skenar ku nuk ndodhë në asnjë seancë të rëndom që tjenë të gjithë ministrat të zemë. Skenari? Skenari për episodet të dhunshme? Unë po e spjegoj në kronologji, unë po e spjegoj. Do të tregova në rend par, ishin policia në obor të kuvendit Republikës Kosovës. E dyta, ishin ministrat të cilët në asnjë seancë të rëndom nuk janë të pranishëm, as për të përgjigjur pyetjeve parlamentare, ndërsa dje ishin të organizuar mirë dhe ishin të gjithë prezent, e po ashtu ishin edhe të gjithë deputetët. Dhe në momentin kur ne hymë në salë, normal ne me metodat tona paqësore demokratike protestuam kundër skandalit ose mega skandalit që doli i qeverisë Kurti, lëvizjeve të ndosje me Radoj Qiqin, në vëhan Milan Radoj Qiq, tashmë është emri njoftur, jo vetëm për ne, po për të gjithë, është kriminel serb i cili organizon bandat për destabilizimin e Kosovës, e po ashtu është edhe njëri nga antarët e listës zezë e SVA-ve. Dhe për ta të rjekur vëmendjen nga ky skandal, ai dje ishte përgatitur që të krijojë këtë skenë. Ne dje u sulmuam si deputet në kuvendin e Republikës Kosovës dhe normal që u mbrojtëm. E fatkeqësisht pamjet flasin më shumë se çfarë do të flisja unë në këtë rast. Vetëm të doja dhe, të okay. Po, mund ta përfundoni? Ajo çka mund të them është që shqetësimi ynë është që në Kosovë çdo ditë me këtë qeverisje po vritet demokracia, sepse në një vend demokratik të goditet deputeti i Republikës së Kosovës në vendin e tij të punës, në parlamentin e Kosovës, deputeti i zgjedhur drejt për drejt me votë nga qytetarët e Republikës së Kosovës, domethënë në mënyrë demokratike, dhe të vihet goditet nga zëvendës kryeministri e ministrat e kabinetit të qeverisë së Kurtit, kjo është e pafalshme, por unë shpresoj shumë që qytetarët e Republikës Kosovës do të dinë të gjykojnë, sepse ne e kemi fituar me shumë mund dhe sakrific lirinë dhe demokracinë dhe nuk do të lejojmë, jo as Albin Kurti, po as kush në botë të na cenoj këtë drejtë që tashmë e kemi fituar dhe nuk do ta humbim për asgjë.